Më kujtohet që gjysha, do më thonë, deri në klasën e 5 më ka qurë në shkollë, edhe më ka prutë shtëpia. Kam mësuar gjatë asaj periudhe shumë, kam mësuar që pavarësisht çka mund me pas në jetë, unë prapë duhet më qu. Në realitet unë u qova, u rëzova, u gërvisha, po prapë kur nuk u dorëzova.